Në vazhdim të vizitës së tij në Ankara të Turqisë, kryeministri Rama dhe ministrja e infrastrukturës Belinda Balluku marrin pjesë tani në nënshkrimin e një memorandumi ndërmjet dy kompanive shqiptare. Të investimit, por nga ana tjetër, ajo çka do sjellë ky investim, për sa i përket rritjes ekonomike, në mënyrë direkte apo indirekte, do të jetë akoma dhe më e madhe. Do të preken një sër fushash këtu, duke filluar nga turizmi Mirela, duke filluar nga peshkimi, gjithashtu, pavarësisht se ne aty kemi një zonë ku kemi investuar, por parashikohet që në fazën e parë porti i peshkimit Frida të kthehet në një zonë argëtimi ku do të ndërtohen restorante, do të ndërtohen vende të tjera ku mund kalohet koha dhe e turistëve dhe e banorëve të Durrësit kryetare në mënyrën më të mirë të mundshme. Sigurisht, për sa i përket ekonomisë, nuk është nevoja që ta them, Delina, ekonomia do të psoj një shpërthim në atë zonë. Jo vetëm për shkak të të gjithë zhvillimit që do të sjelli në ndërtimin e kësaj balinë ujore, por sidomos edhe për marinën elit të jateve që do të ndërtohet aty ku sot gjendet porti i Durrësit. Pa ju marrë shumë kohë, do të ndaloj pak në portin e Durrësit, pasi është interes i qytetarëve të Durrësit, po dhe i gjithë Shqipërisë, që të them që për para se të niste ky projekt, ne kemi pasur shumë ankesa nga qytetarët e Durrësit për sa i përkiste ndotjes akustike, ndotjes ambientale dhe shumë problematikave të tjerë që operimet e portit aktual të Durrësit sillnin për qytetin. Një port i ndërtuar shumë herët, kur qyteti nuk ishte këtë zhvillim, kur qyteti nuk ishte kaq turistik sa që është sot, një nga qytetet që ka shënuar numrin më të lartë të turistëve, apo jo, gjatë kësaj stine të verës Mirela, dhe duke marrë parasysh të gjitha ankesat, dhe duke marrë parasysh dhe të gjithë mundësin për të zhvilluar gjithë të industri detare që Shqipëria tashmë ka një strategji të mirë fillt, ne kemi vendosur për para se ky projekt të niste, që porti i Durrësit të spostohet në një zonë më industriale. Një zonë e cila nuk do të shqetësoj më banorët e Durrësit dhe as turistët, por nga ana tjetër një zonë e cila na jep një mundësi për një ekspansion dhe për ndërtimin e një porti modern, që do t'i përgjigjet kërkesave jo vetëm të Shqipërisë, por të gjithë rajonit për disa dekada në vazhdim. Kemi angazhuar një nga kompanitë më të mëdha, me eksperiencën më të madhe në fushën e dizajnimit të porteve përmes një gare të hapur, dhe ajo është kompania holandeze Royal Haskonin, e cila tashmë është në hapat final të dorëzimit të një projekti ekselent që do të pasohet nga një gare tjetër për ndërtimin e këtij porti modern, portit të Durrësit, i cili përveç gjithë elementëve komercial që do të ketë për operimet, ka edhe dy elementë shumë të rëndësishëm. Lidhjen përmes një hekurudhe me një port të thatë të ndërtuar në Prishtinë, ku do të elaborohen të gjithë mallrat që vinë në portin e Durrësit do të shkojnë direkt në Prishtinë dhe sigurisht një pjesë fundore të zonës së portit e cila do të dedikohet të gjithë operacioneve militare nën ombrellën e NATO-s, ashtu siç kemi bërë me aeroportin e Kuçovës. Një projekt ky që ne kemi prezantuar me kryeministrin dhe drejtorin e portit të Durrësit, pirovëngu vetëm para pak javësh në zyrat qendrore të NATO-s në Bruksel. E bëra gjithë të shpjegim për portin e ri të Durrësit pasi këto dy projekte janë shumë të lidhura. Gjithë na pyesin që si do eci projekti i Zotit Alavar për para në rast se nuk do funksionoj ndërtimi i portit të ri të Durrësit. Këto janë dy projekte që do të ecin paralelisht, janë dy projekte që ne i kemi përllogaritur mirë në kohë për të mos penguar njëra tjetrën. Përfitoj nga rasti, dhe kjo do jetë fjalia e fundit, për të falenderuar të gjithë ata që janë angazhuar në këtë negociat. Duke nisur nga Beskadia, si kryesues i Komitetit për Negocim, nga Ilir Betja, zëvendësministri i Infrastrukturës dhe Energjisë, i cili ka bërë një punë shkëlqyer, dhe gjithë zëvendësministrat e tjerë që kanë qenë pjesë e turizmit, e bujqësisë, që kanë qenë pjesë e këtij komiteti, që nuk kanë njohur as të shtunë, as të diela, as ditë pushimesh, që kanë negociuar fort dhe kanë qëndruar fort, pavarësisht një ekipi shumë përgatitur që Zoti Alavar ka. Dhe unë shpresoj që kur ai të marrë fjalën, të thot edhe për vështirësinë që ka pasur në negocim me ne, me palën shqiptare. Shumë faleminderit për gjithçka dhe shpresoj që duke nisur nga firmosja e këtij memorandumi sot, mos kemi asnjë pengesë në të ardhmen për të vazhduar këtë projekt dhe për t'i dhënë Shqipërisë një nga projektet më të fuqishme të zhvillimit ekonomik, detar dhe turistik në Ballkan. Shumë faleminderit.
Kryeministri. Zotja.